Negociatat mes palëve mbi përcaktimin e kufirit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë ka sjellë përplasje mes mazhorancës dhe opozitës. Kur ende nuk ka një produkt final, por vetëm negociata mes palëve mbi përcaktimin e kufirit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë, mazhoranca e opozita përplasen në qëndrimet politike. Për shumicën nuk ka asnjë marrëveshje dhe pozicioni i Shqipërisë është bërë publik nga ministri i jashtëm Bushati. Derim tani nuk ka asgjë të bërë publike dhe do i lutesha kujdo, politikani, media, e kujdo tjetër që të ketë durim, sepse vendimi i gjykatës kushtetuese të Shqipërisë ka qenë shumë i qartë dhe i gjithë procedura që do ndiqet do të jetë kushtetuese dhe sigurisht në interes Shqipërisë. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese dhe i mbetemi këtij vendimi të gjykatës kushtetuese. Për më gjatë unë besoj që i vetmi njeri që mund të përgjigjet saktësisht për këtë është ministri Bushati, i cili ka qenë protagonisti dhe aktori i bisedimeve. I bisedimeve me ministrin Kocia. Por opozita pretendon për mungesë jo vetëm transparence për gjatë negociatave Bushati-Kocias, por kapitullim të palës shqiptare në raport me pretendimet greke. Në rezultatet e këtij dialogu mistik, hermetik dhe që ne mbi bindur, nuk është se do të japin Shqipërisë element më të favorshëm se ka pasur në 2013. Unë nuk pres asgjë të re, asgjë të ndryshme, sepse marrëveshja e detit apo kufive tetar e qeverisë Berisha ishte një marrëveshje racionale. Të kryhet transparenca, pse jot na vjen dispozicion proces verbalet e diskutimeve që kanë ndodhur, sepse besoj tashmë qytetarët shqiptar duhet të kuptojnë se cila ka qenë marrëveshja dhe diskutimet që janë kryer në tryezë. Në reagimin e saj një ditë më parë, Ministria e Jashtme mohoi të jetë arritur një marrëveshje përfundimtare për kufirin detar. Ministria sqaroi se gjatë negociatave pala shqiptare ka mbajtur një qëndrim se lidhja e marrëveshjes për delimitimin e hapësirave detare do bazohet në parimet e Konventës për të drejtën e detit, praktikën ndërkombëtare dhe legjislacionin e brendshëm.